Ta shi motrën vetëm më vdek të enara, më vdek djali, më vdek motra, nëse nuk ta shi motrën. Më vdek çuni i vogël, ta shi motrën me këtë do të vish. Merë më të fortin që ekziston, në punë të mia, ta shi motrën. Vetëm hajde. Vetëm hajde, më vdek të enaro kam për fut në dhërë, më vdek çuni. Oj, nuk ma kari. Nuk ma kari, unë e kam shiju jetën, unë pra ne i prish lekët që e shijoj jetën, o, pjell motre. Unë për ditë i shkatroj lekët, ja u shi rëp, se unë e di që e kam i fund të keq, o të shifsha rëp në goj. Unë e di se ku do përfundoj, o ta shifsha fisin pjell. Unë ta shi motrën ty. Mu nuk ma ullë më kush unë, pjell motre, unë jo, ta shi rëp në goj, merë këtë kesh, këtë kesh, këtë kesh, do të shi rëp, hajde. Dili e nga alli, si nuk dal, jam vetëm bunker, ju shiva rë, ku me dal? Kam 500 probleme, të shifsha motrën, ku me dal? Ku me dal të shifsha motrën në pjell? Ku me dal unë? Jam me 500 hasmni të shifsha motrën në pjell, dunë dhe njerëz me mbo dom kot pa i bo gjë, pjell motrën, ku me dal unë? Pjell rëpsh, ku me dal të shifsha motrën, se jam bunker ta shi motrën, më vinë njëri aty ja shkërdhej rëp, edhe kur shkojnë në burgi dhe merren te shtëpia i shifsha rëp në pjell. Qa të kisha me bërë? Prokuror, se më qave kari. Qa kisha me bërë? Më kanë marrë penge, më kanë ndjek makinën, më kanë vënë tritole. Qa kisha me bërë? Se më rrujtet kari. Në vrava se ja shiva rëp, më erdhi në shtëpi. Po kush është më vdek çuni kam për kokë të enarës të t'ja u shi motrën në pjellë, kam për t'i lënë labitare. Për kokë të motrës të vi me këtë doj ai, të marri këtë ka më të fortin që vjen në një fort. Edhe juve të fisit atit nuk kam punë me ju, nuk ju shaj juve. Se s'kam punë me ju shaj ju, se s'më keni bë gjë. Po majeni se është të mra në qafë. Se kam për t'ja shi motrën në pjellë, është të na marrë në qafër pjellë rëber. A të na marrë në qafër motër qirjer. O s'po i bëjmë gjarë, ja shifsha rëp, si kena ra në hak. Në Allias nuk ka pjellë motre me ulë emrin tim se ja shi motre, Alliasin pjellë motre se e ulë s'ka. Alliasin ja u shi motrën për Alliasin. Pjellë rëpsh. Dil, ku me dal, shifsha motrën pjellë. Thuj të aty e ta shoj, ma dal as dal. Në motër shirë. Ku ka pjellë motra me ynë Allia se ju shiet motra në pjellë. Motër shim. Allia si ka qenë historikisht dhe ju shin rëp. Edhe i respektoj ton lagje, ton shokët e lagjes time, ton çunat e Alliasit. I respektoj se për herë i kam pas krah. I mirë, i keq, i kam çunat krah aty dhe Allah i qoftër. A kuptoj që s'mullin poshtë, se edhe unë nuk po them që jam i mirë i botës, se edhe unë kam gabige, gabime sa të dushër. A kupton? Po kurrë s'më kanë hull poshtë çunat, më vdek motra, i mirë i keq si jam unë, asnjëherë s'më kanë lanë çunat e Alliasit, e më vdek motra, deri në vdekje jam me ta. Edhe nuk ka pidh motre m'ja ul emrin kush Alliasit, si aq shi motrën pidh, kush m'njef, kush është çun Alliasi, e di që jam kam net vetëm me gango, Edhe kam shoqni vetëm gango e më vdekta e motër kam majt përgjegjësi për shokët i kam shi motrën pjell më vdek denaro nëse s'kam majt bela për shokët më vdek çuni edhe çështje kam majt përsipër më vdekshin rë për shoqninë time po ku më njihni ju mu ku ka pill motra me muar o shok unë jam i urt unë jam tolerant duroj a kupton iki munohem të iki belas se e njoh veten E them vari karin, toleroje. A kupton ik. Boj sikur si ngjo, boj sikur shef. Boj i zgjut. Nuk është të gjë arma e kjo. Viga mua i pjellë ropshi. Mas fol shumë, thot njoni, a ke byll di. Po ku dalë, të shifsha rë, ku dalë kot si kar, thuj të vi aty edhe e shife i dalë. Thuj të hapi live-in tjetë aty, ta shoh unë. Po të shaj nga familja, më plasi kari se është të më shaj nga familja.